Dije me faj ndaj gruas e ti. Të dashurit i them që mos i bërtas gruas, por ta doj shumë. Mos ta mërzis dhe ai më thot që ajo nuk mërzitet për të. Për shëndetje, doja të ndaj me ju historinë e jetësime. Shpresoj që të më kuptoni dhe pse justifikim për vetën s'kam. Jam një vajzë e thjeshtë dhe e qetë, që e vogël më ka mungu te për dashuria e familjes. Asnjëherë nuk kanë dhënë as dashuri, as përkraje, si çdo fëmijë tjetër. Për këtë arsye që kur kam qenë 16 vjeç kam nis punë, dhe kështu nuk dëgjoja mallkimin e të bërtitura nga nëna dhe babai, ndërsa para dite shkoja në shkollë me rezultate të mira. Në përfundim të vitit të parë u lidha me një djalë, ai më donte, u bë përkraja për mua, çdo ditë më jepte lumturi, por një ditë ai u largua për punë. Për një vit nuk u takuam fare, dhe vreva se ai ndryshoi komplet. Bëje gjeloz, nuk donte që dilja, s'më donte më, derisa një dit vendosa t'i jepja fund pasi unë vuja nga fëmija e s'doja të vuja edhe nga i, pasi a i ndjenja se pati si më parë për mua. Në këtë periudhë pa dashje qova një ftesë që një djali në Facebook. E pranoj dhe më shkruajti, nisëm të flisnim dhe shkombyem numrat, më tha se kisht një fëmi, por ishi ndam nga gruja. I thash okej, s'ka problem. Çdo dit lidhja jon u bë më e fort, ta koshim dhe për dit. Dhe ndjenat për të u bën aq të mëdha, mendova se Zoti më kish parë dhe më dha lumturi. Por çdo gjë u përmbys. Kur një dit më tha se kish vendos të jepte një mundësi gruas dhe të jetonte bashkë me familje. Okej, thash, e respektova mendimin e ti. I ka qetë dhe me syt me lot. Vetëm qaja a i nuk më foli për një javë. Pastaj më shkruajti më tha të takoja dhe e takova. Se di si fola seriozisht. Dhe akoma i flas. Unë e dua e ndjej që a i më do, por ndije me shkatruar. I them ti japim fund, rinim pa folur dhe prap më flet. Po vuaj çdo dit. Po tretëm pak nga pak. Kur shoh vetën në pasyrë, më vjen të vdes. Mallkoj vetën, por çfarë të bëj? Dije me faj ndaj gruas së ti. Të dashurit i them që mos i bërtas gruas, por ta doj shumë. Mos ta mërzis dhe ai më thot që ajo nuk mërzitet për të. Dua të largohem përfundimisht, por se di se si. Ju lutem më ndihmoni si ta harroj. Më besoni, dijem shumë keq. Unë nuk jam e keqe, nuk dua të bëj keq kujt. Zoti më falt për këtë dashuri. Sikur dikush të më kuptonte, më është mërzitur jeta. Më ndihmoni çfarë të bëj.